Emigrati për trotuar. Përveç Fioraldës, Graciano Gjira, Ervini, Alesia, Florgjini, Rina Shtyva dhe Ina Kolçaku. Jemi në trotuar, dashur miq. Kam një lajmë, dhe ky është lajmë i madhë. Për herë të parë, mbas kaq e kaq përpjekjesh, arrin t'ja dalim ban dhe të fitoj garën e trotuarit të javës së shkuar... Florgjini. Florgjini! Nga e t'i Mos e gëzoj shumë se me një vot diferencë kishe si gjithmonë Fioralbën, Evinën dhe Kalesin. Pra jemi në trotuar në një temë tepër delikate dhe interesante. Të mirat materiale, status po apo jo, në kuadër të mirat materiale, veshja, aksesorët, luku, gjithë ato gjërat, sa të ndihmojnë dhe sa shërbejnë për ty që të kesh një status më të lartë. Dhe si gjithmonë, pa qartësi për temën, se ju shoh si... Jo. Florgjini, si e ke ti marrëdhënien me që ke fituar javën e shkuar, si e ke ti marrëdhënien me Luku në përgjithësi, dhe sa të ka ndihmuar ty kjo pjesë, dhe sa... Kreon ti personalisht. Qarapet janë pjesë Lukut sot, se si janë të tira të qarapet. Unë qarapet kam konë fakt që i kam pasveshur, të ndryshme. Nuk kanë ndikuar shumë, për thëndë vërtetën, një ndër bugjetet e mija më të mëdha për një projekt të rëndësishëm timin, i ka marrë me një veshje totalisht të thjesht, nuk para e vrasmëndin edhe kur dalë në ekran, përpiqem të jem sa me i thjesht, si të gjitha ta që në ndjekin, kështu që nuk është se i kushtoj shumë rëndësi. Ina, sa është rëndësishme kjo, se ti e pak edhe gotë biznesi, një biznesumën, sa është rëndësishme kjo në jetën tonë të përditshme dhe sa në bën kjo që të hapen dyherë? Apo e kundër? Është shumë rëndësishme, unë flasë nga eksperienca personale në këtë rast. Sigurisht që duhet ruajtu një lloj kodi veshje etike, sepse unë nuk shkoj në punë me rrobat që dalin në televizion, ose nuk dalë me mikeshat e mija me rrobat që shkoj në punë, etj, etj. Por që t'jemi sinqert, paraqitja jashtme, edhe vetëm paraqitja pa Lukun, sigurisht që më kanë ndihmuar shumë dhe më ka hapur shumë dyer. Duhet të thuaj, sot shumë kush kupton një veshje firmato dhe kush shumë, njerëzit në përgjithësi kuptojnë edhe çfarë çmimi ka. Tani, kjo veshje, kjo nivel, sa më shumë të shpenzosh ke veshja, aq më nivel ke, aq më status fiton, aq më shumë dyer hapen, në ditë është vendi. Në Shqipëri pa ka shumë po, ndodhë, do me thënë, nuk është se duhet të ndodhë, po në Shqipëri ndodhë. Dhe prap nga eksperienca, sepse unë nuk kam lindur me firma, më ka ndryshuar shumë, se si më kam parë njerëzit në momentin që kam qenë pa firma dhe tani që kam firma. Me të në drejten, më është Lilo, është një designer shqiptare, që është shumë e mirë. Flumë. E ka për e kjama. Me të në drejten, sa i përket për shumë brendeve, unë mendoj që sa do që një brand në base mund me ngrit një njeri, mendoj që edhe mundet me ullë, me thonë drejten, sepse nëse nuk ke ide për stil ose për me udok bukur, sa do që vesh brende, mund është me kalun pjesën e keqet gjës. Edhe pas përnzuar shumë njeri u fiton një loj... Do me thonë, njeri unë përgjithsi mendoj që duhet me pasat kreativitetin e vetë, ose do me thonë, artist lëkun e vetë, brende, do me thonë, veshje... Artist e njeri u duhet. Do me thonë që paka shumë me ditë si me i kombinu sanës, dhe me thonë me shumë sanë tjeshtë atë që tha Florit, ti më nëshë me dojlë shumë i kurum, shumë bukur. Tani, nuk mund tjeshtë njësoj, si me vathë 5 euro, si me vathë 300 euro. Manush, për Shqipëri, në foto nuk dalonë ato. Në Shqipëri nuk kuptohet fare. Fila, firma dhe veshja. Atër, se ka edhe shumë gjëra falso, me thonë drejta. Treqereku i njerëzve janë falso dhe me firma falso. Gjë që i bënd të duken që sharak, sepse njëri që i nje firma të kupton shumë mirë, është në originale. Kapiten që pjesë me madhe, në foto dhe gretë. Jo, jo, nuk i nje pjesë me madhe, sepse... Gjithësit, me më shumë se ku do mbot njerëzit të tjesht. Ti gjithë të kanë ndihmuar ty në një rast për të marrë një kontratë pune, apo një diçka ke... Atër, unë jam shumë pro gjës, që për shumë, kur delë në një darkë, ose kur shkojnë në një event, normale është që duhet tjesht. Ti përshtatësh. Ti përshtatësh e vendit, sepse është respekt. është respekt nga i personit që të kaftu, po dhe respekt i vetës. Mirë, po zakonisht me mpa mu, për shumë, kur dalë në market, ose gjatë ditës, unë jam me një duks, me një... Po gjërë, ajde api një dritares me që të kemi ty, dhe në mund në lejoj tema bashkë me bashkëpuntorët, që sa në shqiptarët, se me që ti e njëri feshën, i respektojmë lojet e veshjeve në lojet e të dalmeve. Për shumë, unë i ka ditë në stadium më bëri për shtypje, ishin gjithë qunat stadium, me tuta, me ato tre vizat këtu, unë i ka qiki se stadiumi i ambient sportiv, i ka pak më serios dhe i krekosur, më bëri për shtypje gjithë me tuta. Në përbot, në stadium, markë të shëmë, i ki njerëzit më të veshur, po të shkosh Milano, stadiumi është situatë feshën të zëmë. Tani,
Ai respektojnë një shqiptarët dhe një trendi fundit. Kodet në vëndet ndryshme, ndim. Atër, një trendi fundit që është bërë, është që kjo pjesa tutav, që persona kanë fillu edhe në televizion me dalë me tuta, me i kombinu me taka. Do me thonë është trendi fundit që është kjo. Se e kanë zje Kim Kardashian. Nuk është vishë Kim Kardashian, në kanë veshë shumë persona, do me thonë është trendi fundit. Ata që themun me tuta ishme barku kajsë më shkatrove të. Manus, po shumë gjimnaziste, e gjeta, që ikin në orën 9 të mëngjesit, si kur janë ke lollipop. Ato e kanë moshën më të mëngjesit, që jemi vetë janë qarë. Më ndimoj gjira për ta. Jo, nuk ka lidhje moshën në këtë rast, mundem. Unë shof në klab, për shumë të femrat, që ti shef si kur janë femrat televizionit, do më thënë e qara është deri këtu. Po nuk është normali, absolutisht. E të ndrejtë një është vendit, i ke gocat me atletën në përplada. Qa të mendoj mashkulli tjetër kur ty të shef? Kur ti, në më tënë e shef, ka veshur apo s'ka veshur të brëndshme? Përpëtën kjo është të masë. Në fakt, kemi ka luke, në më tënë, i përzim dy gjëra. Kjo është dres kodi, ka drejtë në vina. Hymë ke dres kodi, po... Leti këthejmë i temës parë dhe me ty Firalda. Kur ti shkon me një Louis Vuitton, ndryshon mënyra si të presi njerëzit apo jo? Produktet e luksit janë gjëja kryesore që ikin kur një njeri nuk ka një gjendje të mirë ekonomike. Dhe flasim për luksin e mirëfillta, për produktet e mirëfillta. Por jo domosdoshmërisht të vishesh me produkte luksi do të thotë që ti ke një status të caktuar. Siç e tha edhe Graciano dhe shumë të tjerë këtu, mënyra se si ti mund t'i sigurosh këto produkte luksi janë që nga imitimet, që nga produktet fake, janë marrja makinave luksoze në qera. E dieti Manush që në Shqipëri në rajon, je bindur në rajon, më dëgjoj, dy sekonda. Në rajon në Ballkan, shqiptarët ishin kishin numrin më të lartë që merrnin makina me qera luksoze në gjithë rajonin. Po më ka shënuar mua. Në një vend që këtu njerëzit po vdesin për bukë Manush. Dhe investojnë në gjëra që merren më shumë me aparencën. Përveç kësaj pasaj janë edhe tregje, përveç kësaj janë edhe tregje. Këtë du të dipë, se ke ndo kjo? Janë dhe tregje dhe gjërave të përdorura, po ashtu që t'japi mundësin që t'marësh firma, që edhe kjo e shvlerëson dhe ridiku luks, ato produktet e luksit, dhe për posë kësaj pasaj, kjo për posë kësaj unë... Në regu, në regu, po është edhe kjo termi vintage që ka dalë edhe që rishiten edhe me vlera shumë ndaje. A, kjo vintage për qenë. Anse, të da erdhe. Vintage për qenë, unë jam vintage. Jo ti vintage, jo vintage, vintage me saviron e veshur. Shqiptarët, mendoj unë, i marrin këto produkte luksi, përveç atyre që realisht kanë mundësin dhe kanë dëshiron që ti blejnë, mendojnë që përpichen të vën një farë superioriteti, Bi inferioriteti që kanë si persona. Bi një klas inferiore, do më thënë. Unë abide me qëtësin që kemi rënë këtë kjo s'po shumë të batë, do më thënë që ka një mirë. Unë kam rrasë një rrasë konkret. Dhe po që ta janë njërës me komplekse inferioriteti në vetë veta. A mund të asupportoj pak të që thotë Firal, ba kam përshtypen se kjo ndjesia për dalë dhe për të dukur vjen për shkak se jemi një popull që përgjithsisht jemi të shtypur dhe kemi shumë vuajtje në ato histori tona njerëzore. Qofse cili prej nesh, pavarësisht se mund të jetë në televizion sot, mund të ketë patur njëmi probleme derisa ka arritur deri këtu dhe ka stabilizuar pak veten. Kështu që kjo është depresioni për të dalë dhe për të dukur më me shumë dhe veshja ose orendit, aksesorët, makina dhe gjithë shka tjetër, ta kryon pak idenë që ti ke dy suportë më tepër, se ke pak më shumë pushte dhe ndihesh pak më i sigurt ekonomikisht, për të kërkuar më tepër. Sepse në momentin që ti ke një stabilitet, ke dhe, si me thënë, mundësin apo ke goj të kërkosh edhe më tepër. Po mundi të flasë për realitetin vëndin tim të lindjes. Kursej me gjëra tjera dhe i vestoj kjo dukja. Papunësia Manush ishte në ekstrem, në vend lindjen time, ku unë punova gjatë verës për hotelin. Në Tropoj do të thuash. Po, në Tropoj. Papunësia ishte shumë e lartë dhe të shije modelet më të fundit të makinave, vajzat të kuruara që rrinin vetëm në kafe, ti thua që këta bëjnë jetë pashaj, gjithë. Në fakt e bën një të pashar. Dhe kush e bën e bën djali që punon edhe ropate të jashtë? E di se që ka një zëndim të fundit është janë konkret për... Kjo është shumë interesante. Fjoraj, baftori, nuk dojë të jetë këtejt logika. Parë, disa vitesh kam punuar në një reklam dhe më duhe një makinë luksoze për të gjiruar. Dhe shkoj të një agjensi që jepe me qera... Dhe i thashën e duan e këtë datë, sepse mu anullon gjyrimet. Jo, djali tha, ka narë dy cunat e kanë prenotuar. Dhe shën to marton, jo, tha, ka njoja dy gosa dhe shkën e ju. Unë bërë hadi i ponë. Ishe shumë i ponë. Vetëm dy ditë gjenë, se shtu një bërë reklama kines, për ishe shumë luksoz. Unë me dojë që kjo gjëja vjen nga që në përgjithsi në shqiptarët jemi shumë të updateum mas botës që ndodhë jashtë, për shambull,
ti edhe një fëmijë të vogël me pyet kush është Kim Kardashian e den. Edhe domethënë jemi shumë të apasionuar pas kësaj pjese dhe nga që gjithë ditën shohim në Instagram lukse e gjëra të tjera, domethënë ja imponon edhe një gocës të re që po jemi shqiptarët gjëra Kim Kardashian e njohin dhe italianë dhe spanjollë. Manush, po flasim gjithë botën njihet, po e kanë fjalën që medalja është vendit, për shembull, mua më ka rënë rasti me taku një gocë amerikane që ishte 16 vjeçë. Kur ja kam bë pyetjen, ajo kur ja kam bë pyetjen që e njeh Kim Kardashian, ma ka thënë nuk kam ide se kush është. Ja, ne vetëm se ne na tani. Pa për Zotin, edhe ka shumë njerëz jashtë vendit, so shumë e madhe bota, që nuk e njeh për vetë atë na, ajo ajo që mos të njohë Kim Kardashian, duhet mos të ndjekë asnjë red carpet, mos të lexoj asnjë revist, mos të lexoj asnjë portal, mos ndjekë asnjë faqe në Instagram. Ne kam fjalën që ka më thënë ose ajo është izoluar nga çdo gjë. Nuk është e izoluar me ajo, është edukata që ka zgjedhur. Unë nuk e ndjek Kim Kardashian, nuk ka rasti që ta di se kush është, pa keq kupton, ka shumë persona jashtë vendit që nuk i kushtojnë rëndësi kësaj pjese, se për shembull prindi i saj thotë që unë nuk do më rrit gocën, mja fut në kokë si më vesh, si më rregullu, du me shkollu tjetërën. Do me thonë është edukimi që aja prindi vetë që ka zgjedhë. Po nuk ka lidhje me izolimë, nuk ka lidhje me izolimë. Nuk ka lidhje me izolimë. Manon, ta gjemë dhe Malesis ka folë asjo. Ajo së shansë modeli, ajo. Alesja, kam i den që... Tani, ka i problem, ti gjithmonë kur vjen punë, vjen me tuta. Kam pa e për ditë. Jo, realisht këtë stil kam, nuk është më të çmuar, jam shumë e thjeshtë, domethënë nuk kam dëshirë. Si e ke marrën me këtë? Ka ndihmuar në ndonjë rast? Unë mendoj që luksi nuk tregon status një herë, domethënë dhe mendoj që veshjet e shtrenjta jo gjithmonë na bëjnë ne dukemi sa më bukur, domethënë dhe më të mirët. Ja, kush e di gjithë një gjashtë, kthe kokën duke u. E tham pak a shumë dhe të tjerët, mendoj që ne shqiptarët vdesim të bëjmë show kot. Vdesim, ne dhe pa bukë të jemi vdesim të dalim në gjiro me makinat bukra me gjëra këshu. E shqiptarët janë vezritan, që bjemë sy, ata njërës që kanë, ata njërës që kanë mundësi... Për vete më glasim gjithë. Po pra, për vete. Ata njërës që kanë mundësi ekonomike, mendoj që nuk kanë nevojt bëjnë kaj shumë show, dhe janë... Dhe gjithmonë janë më të thjeshtë. Pasani ka të thjeshtë. Manush, po të shohësh njerëzit, jo gjithmonë, njerëzit janë shumë të thjeshtë. Po, njerëzit më janë aq të thjeshtë, ti vesh në një turm njerëzish nuk arrin ti diferencosh ata. Ishte me veshën, është edhe ky aktor, a di ta, edhe sa të pëlqen moda, Keanu Reeves. Po, në rregull, thashë edhe për ata që zgjedhin realitet kanë një dakord të shumë personale. Manush, ta gjithë bukur. Isha i veshur thjesht me dok, mora kontratën më të rëndësishme të jetës time. Erdhi këtu kënave kollare me gjëra. Kemi aktorin, Manoj, kemi aktorin Keanu Reeves që është super miljarder. E ka kuptuar filozofinë e trotuarit gjira më duket. Është super, jo, se e kisha edhe me Ervinin e diskutova, është super i thjesht. Me pati ata duket si... Edhe prognari Ikeas, hatë një konserv me grunë e ndani dyës, me i ma... Unë të atash të Shqipërinë, e desim pas lukët. Të bëj dy tre detajet vogla në lidhje me gjithë diskutimin që farë u folë dhe rëdani. A ma më të teoritë mos të bëjt, dhe në rase konkrete. Jo, nuk të bëjt teori dhe ti e di shumë që si jam gata që bëjt teori. Jo, jo. Kujtoj pak pjesën e escape-it, kur kemi patur Rusin. Kur takova vajzën ruse, kam një përshtypje që vjen pak edhe nga kultura atë, kulturat e gjithë gjithë dovëndë. Kultura lindore përgjithsisht i ka. Atë mund të aprofundojnë? Pa tjetër. Ndodhi, po më thoshte, në Rusi dhe në këto vëndet e lindjes, brende si Versace, Armani, qëfar bëjnë, i kryojnë qeset të një materialit të fort. Sepse kanë kulturën që edhe kur shkojnë të blenë bukën, për mos të dukur vajzat që po shkojnë për të blerë bukën, pra marrin qesen me veta. Realisht nuk e dija këtë gjën. Thash, okej, kjo vjen si dëshirë edhe në Rusi. Jo, kjo ndodhë pikërisht. Për këtë doja të bëja lidhje. Kjo ndodhë edhe tek ne. Edhe kjo ndodhë edhe tek ne. Unë i ruaj përdoren. Ndërkohë që në vendet perëndimore kjo nuk para ndodh. Ka të drejtë gjira kur flet për Amerikën, po në Amerikë nëse do të shkonte një europian, unë e kam provuar vetë si eksperiencë. I shohin europianët si qenjet pa pikërisht si stars, si njerëz të cilët dinë se si vishen, janë cool, janë interesant. Kjo gjithë, sepse moda ka ndodhur pikërisht në Europë. Tani, një detaj tjetër. Në lidhje me eksperiencën time personale. Ndalemi pak të kërë. Unë mendoj që ne kemi një problem shumë të madhë, Manush, nga dëshira për të dukur, sepse këtu këshu i shohim njerëzit, nuk investon as kusht e luksi edukimit.
nuk di ndonjë për shembull që të ketë shkuar, të ketë kursyer paratë veshjes për studiuar në Oxford, për të paguar Oxfordin, për studiuar në Harvard. Okej, nuk është ta marrë përqindje matematike. Po lutem tani, nuk ke shumë talent të burokracisë, të hyrë me tituj. Ne shohim tani luksi është këtu. Nuk është se hyrësh në Harvard. Nëse flasim për luks, për luks flasim Natalie Portman e ka mbaruar Harvardin, do të thënë luks të kesh, luks të jesh edukuar, të kesh lexuar etj etj. Ndërsa komplet. Jemi kuptuar. Manush, diçka ta përfundoj se është shumë e rëndësishme se do godasi. Dana e thuj pak. Kur flasim për status, unë mendoj që veshja tregon status. Po tregon status me kapacitetin mendor. Që do të thotë? Pra që do të thotë, mund të dish të veshësh një brand, ha? Por ndoshta aty nuk qëndron, nuk qëndron fare me atë statusin mendor që ti ke. Okej, sepse un jam ulur me njerëz të cilët janë veshur brand, po vetëm brand nuk kanë këtu, po jam ulur dhe me njerëz të cilët nuk kanë veshur brand, kanë shumë brand në mendje, po dinë për shtatën shumë mirë dhe të komunikojnë edhe të sillen. Po, dua të them se ka edhe shumë persona që bravo, Flore! E kemi një duve si e ndjej që javës që vjen do dalë më pak i votuar, do s'kualifikojë. Në ndjej. Shpirtërin. Jam dhe akor me Flore, nëse të thotë që bëjt një lojtë krasimi dhe kontraste me një personit veshur shumë mirë me luks e tjere tjere që ka gjënë, me një person që është i pasur nga mëndja. Dhe dje që kush ka dy pare mëndë dhe vetë në kokë shkon të ka jo e dura, të njeri u që ka mëndë në kokë. Nga ana tjetër, ka shumë persona që kanë mundësi monetare, janë të pasur dhe mendojnë që të shfrytëzojnë për të kompletuar veten, sepse nuk ka asgjë të keqe që kur e ke mundësinë, të shfrytëzosh dhe kompletosh veten, qoftë me një makinë të mirë, qoftë me brende, lukse etj etj. Por ka dhe nga ata persona shumë të pasur që ndoshta kanë pasion modën që e preku ina. Ke vlerësu debatin se shoh ca diamante që si ke parë këtu ke dorë. Ka volë rani shumë bukur. Nuk e ndroj, po nuk po i ndroj as problem ka. Tani ka dhe shumë persona që kanë mundësi monetare, kompletojnë veten në drejtime të tjera, qoftë me edukimin e fëmijëve etj etj, i plotësojnë gjithë kushtet me të ngrëna me të pira, nga ana tjetër vdesin që të dalin të duken dhe e shfrytëzojnë brendet dhe luksin për të shitur mend tek të tjerë. Ti ka ndihmuar ndonjëherë në kontratat tuaja të punës? Po, unë e thash dhe pak më parë dhe e kam thënë edhe sepse ka qenë një shëmbullim personal. Në momentin që unë rritem ekonomikisht, normalisht unë kërkoj edhe më tepër nga bashkëpunëtorët që unë krijoj apo nga sponsorët për postimet për qoftë edhe për punën. Domethënë shkon me rritjen profesionale, me rritjen ekonomike. Ku ke shpenzuar ti diçka në një gjë që ke menduar që do të ndihmonte për të pas pak status? Do të ke makina ti? Makina po, edhe makina unë e kam marrë me bashkëpunim, kështu që jo jam kurioz për shumë manush. Po, ka qenë arsye kryesore sepse unë investova që të marr makinë. Vetëm një detaj, një detaj doja ta pyesja. Qoftë edhe për çon si ka, jo shumë, nuk hyn tek shtrenjta, sidoqoftë, por krahasuar që mund të kisha marrë më mirë një të përdorur, marrë një të rre çon si ka. Manush, një pyetje, me që vazhdojmë këtu, një pyetje për Nevinën. Okej, okay. Kurti. Ti the për Oxfordin. Unë ta përmend aty që në gjithë Hollywoodin vetëm Natalie Portman ja ka dalë mban Harvardin se duhet të ketë një koeficient inteligjence mbi normalet. Për sa i përket shkollimeve, unë jo, s'është vetëm Natalie Portman i informuar gabim. Po, gjithë jetën vetëm Natalie Portman po diplomohet në Harvard, jo, ja fut kontin tani. Nuk shkoj kushdo. Po para dy ditësh doli lajmi ke dy motra shqiptare që shkëlqyen në Oxford. Po, nuk janë kaq masive sa thot Flori që duhet i kushtosh lekët. Por është investim familjar, është investim, është investim lekët. Po fenomenin që s'është aq i lehtë që hajde kurse dy lekët e futu në Harvard. Nuk është lekët sipas logjikës së Florit, po seleksionime që bëhen. Edhe bëra fakultetin në Shqipëri, bëra një treon, edhe dilja kështu si më i zgjuar, kisha pra ndaj ke këto mendime të kisha realizuar si kisha dhe kompetencë. Më vjen njëra mua, njëra ose njëri, po njëra, që bishet mua me Balmain, bishet që është një 22-23 vjeç, nuk në tavolinë, Si? Jo, Balmain është ja. Është më shtrenjt akoma. Hajde Manush, hajde me Balenciaga. Po ç'është kjo Balmain jemi se na. Jem që të go Filipin këtu jem shumë lirë. Zakonisht gotat veshin Balmain, edhe ke pingu për shembull. Parasysh, unë e di që Ina nuk e ka personale, po në debatën e parë që bëm neve dhe kum përmenda Inën, të gjithë njerëzit më kapën në rrugë thoshin, si Ina rinte deri në orën 5 mëngjes duke punuar, dhe vishte Balmain. Po si ta futi ty ashtu? Ndërkohë, që unë e përdoj ti do një të futur nga Manushi për fat. Të kuptuar dhe për thënë që ti je një vajzë re dhe që ti të vishesh me firma të shtetit. Ina po të marr si shembull sepse jo s'ka gjë se ti e di dhe shumë mirë ku punoj unë sa biznes e kam ke artë zyra ime këta kuti me më. Edhe dia dhe se dia, më thon drejta ditë mora vesh. Që e ke pi kafën me filxhan Florin. Po që ti je i qartë ta sjarosh edhe. Po pra po që ta sjaroj. Atëre nuk mundet që një vajzë 20
5, nuk e di sa je ti, që ma uli çik se jam televizion, jam 20 në televizion. Okej, mirë. Që nga njëra anë fundon deri në orën 5 të mëngjesit dhe nga ana tjetër nuk e di se në çfarë moshe ke filluar punën ti dhe çfarë 15. Edhe të dalësh ti të veshësh balmen që kushtojnë edhe ti nuk e ke këtu do. Na u përgjigjina. Unë në fakt punën e kam filluar 15 vjeç. Nuk kam punuar full time sigurisht fëmijë. Në fillim kam kontribuar te biznesi tim aty part time, pastaj kam filluar si të gjithë. Në fakt në provincë është e përhapur me këto revista kozmetike. Kur ka pa me balmet këy që u tuk këy. Instagram ti hap një historik me revista kozmetike me shoqet, por osisnin tek unë dhe unë kisha 1% në varësi të shumës që kjo ka qenë puna ime e parë. Derisa arrita 18 vjeç kam punuar me promocione, kam punuar ke Loli Manushi Banmend. Dhe ndërkohë që puna te Loli kisha vetë dy projekte me promocione dhe flija vetëm 2 orë. Dhe këtë e bëra sepse nuk isha lek të vazhdoja shkollën, e kam thënë dhe në Instagram, pasi erdha vetëm me timen më mbas divorcit të prindërve në Tiranë dhe më duhej që të kisha një shumë për të vazhduar shkollën e lartë, për të cilën bëra pauzë 2 vjet. Jo ta lejonte kjo që të blije gjëra kaq shtrenjta. Jo sigurisht atë unë nuk kisha firma, prandaj të bëra dhe po unë jam 18, ka një ata shumë vite kjo. Edhe pse them që jam 20. Po tani për shembull, ja, okay. Deri në këtë fazë ke qenë në këtë lloj, le të themi, kategorie. Jo vetëm pa firma, po dy palkputs gjithsej. Për shembull, me si eksperiencë personale, tani pse ndjen ti që duhet ta blesh firmën? Jo, në fakt mamë ka pëlqyer gjithmonë moda, nuk është se nuk kam pasur pasion ndaj modës. Po. Por dua të bëj dakord dhe me Nevinën që në momentin që ti për shembull ke një nevojë, siç e kisha unë urgjente për të paguar qiran dhe ushqimin, sigurisht që ti nuk mendon për luks, sepse ke nevoja më emergjente. Në momentin që ti fillon të mbushësh nevoja urgjente, pastaj ti fillon të kalosh në kategori më të mëdha. Për shembull, më parë nëse unë do futesha në supermarket dhe shikoja cila ishte makarona më e lirë për të blerë, tani unë mund ta përballoj që të zgjedh makaronën që unë mendoj që më shijon më shumë, pasi kam provuar të gjitha. Mirë, se këto pastaj janë edhe më në nevojsh, janë më të nevojshme, besoj, ëh. Sepse një njerëz që nuk ka lekë. Se kanë nga ata që blejnë makaronën më të lirë dhe blejnë fustanin më të shtrenjtë, vetëm se duan. Përpara 10 vitesh më bënte përshtypje se kisha vajza në gjimnaz edhe në 8 vjeçare dhe më bënte përshtypje, thoja si ka mundësi. Raste konkrete, një mikeshën time që kishin dalë atë kohë e mbaj mend disa kputc ataka që s'kishin fare tak. Nuk e di, ishin kështu si kputca dolali. Ore kur sente atë 2000 lekshin e 5000 lekshin që merrte çdo ditë nga shtëpis, lekët e make-upit vetëm për të bler ato kputc, kategorizim njerëzve dhe po tashim në. Po mirë, se një palë kishte s'mund ta quash atë të mbytur në lufë. O Flor, ne rishikojmë jo, themi, ai është pa parë, ai është kështu, domethënë kemi ca terma që i identifikojnë njerëzit me parajykime gati gati, po e lidhin direkt me sa leka i sa i pasur është ai, ai është. Unë një gjë para ti, para ti pa bukse, po. Po, nëse çon dyshë harxim kohë, çfarë ardhmë do mund të ketë me këtë njerëz? Ica shoqëria është ky, nëse do jemi unë kesh në një moment. Po ja, pse mi ka thënë Marku? Po e di ku duhet bërë diferenca që gjithë bëjmë këtë gjykim, sepse gjykimi është, pra ta gjykosh dikon në varësi të asaj që ti she. Por problemi është që ti ta vlerësosh atë njeri në bazë të mundësive ekonomike, jo në asaj dhe problemi. Edhe problemi tjetër është që ti para gjykosh dhe kur nuk ke dhe thu ti ky s'ka lekë, edhe kur ke dhe thu ky ka lekë, domethënë në të dy rastet dhe ne shkojmë te persona që ka lekë, jo te persona që nuk ka lekë. Isha dhe kuna herën dhe mëgjes. Isha dhe kuna herën dhe mëgjes. Po të lutëm se shqecim nga para prasë. Mesna qëtë ka herën më flori. Ne gjithmonë kemi një halë. Nësa a i është i veshur me firma a themi e mon, po kuj gjeti këtë pësi? Ti kuj gjeta të dolë që të gjeti? Në drejtë në ojina, unë që kam që me vogël, më kam bajt ata të shpis. Me bitë agam të dolë. Po e gjithë mira. A u thonë shu që nuk është se kam kalu nga këtu. Jo, jo, nuk e di një brend më të lirë. Po edhe Fjalë do të thotë se është shumë luksos. Unë për veten time kam shumë fak veshje, domethënë që janë firma. Domethënë për diçmëri unë vishem Adidas, po sepse të pëlqejshëm, po të gjithë me Adidas vishemi se nuk ishte me fjalë. Tashmë është që varet fashi. Do titulli, do titulli. Me sa lekë vesh Fjalë pa punari sot? Në total? Ti bëjta ma më nga jo. Me 80.000 lekë. Se sa lekë bënë e fustan? 50.000 lekë bënë e fustan? Po vathët? Vathët? Vathët i ka pasur për vitesh. I ka marrë 500-600 euro sot pa fri. Prandaj të ashtë varet e shia njërës. Kështu që mund të realizosh një lukë. Kështë një trotuar, një trotuar aq i qetë, sa që ju po në detyroni që javës tjetër të këthejmë të trotuar të egrë. Wow. A i sa më në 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 në
të jetosh me vjerin apo me vjerën. Sa e rëndësishme është. Nuk kemi mbaruar, kemi edhe pak minuta këtu. Po, po e ngrohim situatën se kaq paqen trotuar s'ka ndonjë herë. Po do të hapim debat. Do të hapim debat. Kjo është me pikë kafe këtu. Po ku kanë lidhur trotuarin kjo më? Ky është ky është gallë. Sa lekë veshur ti më, sa lekë? Manushi, këto janë Saviro. Manush 900 euro në kamera. Mi po luksi nuk të bën në parë. Jeni shumë të poshtër se ndonë rraqet këtu. E rëndësishme është që kemi vetëm kanatilla 20 mila. Kontratat time të parë kanë bërë me pallon të shkurtra. Manushi Yes. Me pantalona të shkurtra kontratën e parë. Duke qenë kontratë sporti se kushtohet me kontratën e diçka. Ma manush, ta gjej mirë se ina mund ta thotë që interesante. Na është gjithë që kontratën e ke pas për resort plazhi. Baja pra ne ke bërë me pantalona të shkurtra. Shumica e ne që jemi prezent këtu, besoj se gjithë, po s'po e përgjithsoj, kanë çdo javë ose kanë javë që kanë një sponsor. Për shembull Ervin Kurti zakonisht ka sponsor goxha, se kanë pa edhe tu H sponsor në Sharoje. Sponsor bravo Sharoje këtë moment me sponsor. Sponsora në sensin që në cilin në Instagram thonë jo sponsor çu nga ja. Unë e vesh tani. O ma në sponsor të gjithë në Instagram. Prandaj vishën kështu luks nga ta gofi. Nuk vjen sponsor të kurrë në rradh gota. Nuk kam ina mundimove për një gjë me çike nisur. Jo, mundimove për këtë dhe të hapim temën. Pse neve shkojmë ke gjërat fake. Do me thënë, jemi aq të dhëmë bas firmës. Ajo Franca ja ka bërë mirë. Jemi aq të dhëmë bas firmës, sa që... Kjo është kulturë e vëndeve të varfra. Manosh është nevoja për të dukur. E vëndeve të varfra. Që shkojnë këtu da të gjithime dhe... Të një gjë që realin, originalin, nuk mund të ke. Dhe kjo është arsyeja pse në Instagramin tim, me që kanë dhe pyetje, bëhen videot unpacking. Do me thënë, mund duket qesharake nga dikush që në qofë se unë do theja është edukative, por në fakt unë jam shumë fanatike e të drejtës autorit. Në momentin që unë kuotoj qoftë edhe një fjali që e ka thënë Fioralba, unë shkuaj në fund Fioralba, Aristoteli, çfarë do që jam duke thënë. Dhe për mua shumë e rëndësishme që të luftoj pjesën e produkteve fake. Franca ka vënë një listë që merë 100 mijë euro gjobë plus burg, për në qoftë se ti kapesh me një produkt fake, dhe jam shumë dakord me këtë pjesën. A është gabim që ne shpenzojmë shumë a shumë të mëdha për një brand që në fund ditës është vetëm marketing për vetë se është cilësi, po ti mund gjesh gjatë cilësore edhe më të mira sigurisht që është gabim. Dhe brendet na gjëmojnë ne të televizionit për t'i marrë, për t'i veshur rrobat e tyre, për t'i botak, për t'i dhe se cili nga ne e bënë. Filip Nejne ka bërë vetë, në mënë ka marë gjithë posime që ka gjenë. Dhe doli gjithë ma shqiptarë. Një një më masitetit tyre ishin shqiptarë, Shqipërisët të Kosovës. Se shqiptarët dhe që Filip Lejnë falso? Fejnë, se për lejojnë. Se lejojnë, ato me dhita. Që ka përgjë, kjo? U pas i kanë përtet ata? Dhe të di se ti me është dhe me lafe. U pra po së qartë. Edhe në Rotterdam, Anush, pas taj gjyra, se një fjalli do the, edhe në Rotterdam, po bëhet një ligjë që të rinjë të cilët veshin firma dhe nuk i justifikojnë firma që kanë veshë, do t'i konfiskon roba. Mirë, mirë, se u informuam jafë po shumë përgjigjet e botës. O Manush, do të gjira. Dhe shëri u përpaj ki vetuar, ka frikë, po kuj djetë. Manush, do të thotë i shkatë rëndësishme gjira. Jo, gjira, gjira është me në cika, ka një mesaj, jo më jore. Më ke sot, po zimë. Jo, unë të shofë që ti vjen me atë gjumin Balenciaga, falso shë? Të shë, nuk është falso, po unë do doja, do më thënë, zdo kisha mundësi ta bleja kur vetë, por i matë ka punuar, që unë ta vesh atë gjë. Këtu do ndalësh atë shpar, nuk thash asi gjë. Po më erdhi rasti tash i shoqërisë së Zotit. Un kam qenë një nga ato raste që jam gjikuar për veshën time, që ke rrok balerin dhe ku i ke gjetur ti këto? Po thash ka punuar i madh që un vishëm. Gjira na e mbyti sot situatën. Atëherë. Bravo Gatsen. Po. Ne na merrni me një radhë. Gjira ka një kundërshtim. Ai ka sot të ndër. Do isha nga Kosova e kisha shkul telefonin për gjirën sot, qofshi ju që jeni. Jo, doja të lidhesha pak me pjesën që diskutuan Flori dhe Ina, që Ina tha që realisht i pëlqen ajo gjëja që me ble firma, dhe Flori e ceke për pjesën që femrat blejnë, do me thonë, me qese dhe imbajnë. Unë përshamu kam një shoqe që gjdo brand Gucci, Louis që e ka vesh, e ka të klozeti lartë, po qeset që i runë. Qeset, e? Do me thonë, kësha pas qef që më përgjithsi unë, edhe kur kam fillu blogon, e kam fillu për këtë arsye, që shumë tjeshtë këmdo është me të regu vajzave treja, që shumë tjeshtë më në shmu vish bukur edhe me brende tjeshta. Po, karfica e në të që ke vëndu, karfica? Po, karfica. Êshtë trendi kë, është trendi modës? Ato janë të lara me flori, ore. E se më në përshë të janë firën, po në gjaj shumë bukur. Kam 5.000 euro në kokë. 5.000 euro. A vazhë të janë. Jo, se të bëhet lajnë në rejtë. Jo, do doja të janë që më përgjithsi, do me thonë nëse një vajzere e ka me qef, për shambu si Ina që ka dasht me i bo punt e saja për me ble brende, atër shumë mirë puno për vetën që t'ja rish.
Po për goca tjera që veç se dojnë me u duk, për me bje një qese, me lëmë të ozata tje, me dojnë Instagram, me Louis Vuittonin mrapa, se së përtoj. O, Manu, e brendet po flinë shtia, flinë makina. Edhe për një luk, Manu, ne përfundojnë duke u bërë program investigativ, dhe jemi fix fare për mund të gjimë se kë kanë sponsor njerëzit tani. Nga leka dhe kërë një tjera të rëtojnë. Jo, mos të mbyllim që të ludan, të ludan. Ne të mbyllim një detaj shumë i rëndësishëm, një detaj shumë i rëndësishëm. Me që jemi në një situatë pranë festave pikërishtë, kemi 7 dhe 8 marsin. Jezë, Andri, 8 mars, po ti ke unë fillin. 8 mars, po se unë dua që da mbledhe dhe nga 7-a, me që një pjesë e mirë... 7-a iku. Një pjesë e mirë janë edhe zysha, edhe zysha ato që janë duke nga të gjuar, edhe janë model, edhe janë model. Ka dy o njerës i shda shumisht të trotuar, si Flor Gjini, që marrin vota njerë në muaj, dhe si gjithë tjerë që marrin vota gjojatë.